La wie perëndis? Le të bëjmë Biblën në dorën tonë të djathtë. Dhe le të shpallim. Le të shpallim pas meje. Kjo është fjala e Zotit. Kjo është fjala e Zotit. Dhe unë besoj. Dhe unë besoj. Në gjithçka që është shkruar aty. Në gjithçka që është shkruar aty. Është e vërtetë për Jezu Krishtin. Është e vërtetë për Jezu Krishtin. Dhe çfarë është e vërtetë për Jezusin? Dhe çfarë është e vërtetë për Jezusin? Është e vërtetë edhe për mua. Është e vërtetë edhe për mua. Ai fitoi 2000 vjet më parë. Ai fitoi 2000 vjet më parë. Dhe unë jam fitimtar. Dhe unë jam fitimtare. Ai më dha autoritet. Ai më dha autoritet. Dhe unë kam autoritet. Dhe unë kam autoritet. Mbi çdo problem. Mbi çdo problem. Mbi çdo vështirësi. Mbi çdo vështirësi. Në këtë jetë. Në këtë jetë. Në emër të Jezusit. Në emër të. Amen. Amen. Halleluja. Pra shumë e rëndësishme që ne të kuptojmë se kush jemi ne në Zotin dhe të kuptojmë fjalën e Zotit. Pra janë në kohë e pushimeve tani. Pra njerëzit shkojnë me pushime, por shpesh besimtarët bëjnë një gabim. Kur shkojnë me pushime, nuk marrin Biblën me vete. Nuk luden, nuk lexojnë. Shikoj, bëj pushim në Zotin, jo nga Zoti. E kemi keq kuptuar disa. Disa bëjnë pushim nga Zoti. Edhe pse kur jemi me pushime në njerë jemi në Itali, ne shkojmë çdo të tjerë në kishë. Dhe shpesh njerëzit tanë që ditën me ne dhe thonë që po si ka mundësi, shiko, po bëj një ditë pushim. Po shumë po pushoj, po bëj një muaj pushim, po kënaqem. Po së mund të pushoj nga Zoti. Do pushoj me Zotin dhe në Zotin. Dhe atere ti rifreskohesh. Fjala e Zotit, sot duhet të flasë për një shëmbulltyr, për 5 virgjëreshat, budallaqe, dhe 5 virgjëreshat e zgjuara, ose të mëngjura. U gjeni si pas Mateut, kapitulli 25. Fjala e Zotit thotë, atërë mbretërie i qijeve, unë gjam 10 virgjëreshave, të cilat i morën lampat e tyre, dhe i dolën për para dhëndrit. Tani, këtu kemi 5 virgjëresha, që do t'i dinim për para dhëndrit. Ne dim shumë mirë që, kur flasim për virgjëresha, virgjëreshat krasojnë kishën. Pra janë simbolizojmi i kishës. Dhe dhëndri ne e dim kush është, është Jezusi. Dhe që ti dalësh për para Jezusit, duhet të kishe dritë me vete. Dhe lampat në këtë kohë janë simbolizim i dritës. Pra, ishin disa lampa që kishin një fitil edhe vaj brënda. Në regull, dhe duhet të digjej. Po ne nuk e di, kush ka jetuar në kohën time, e di që kemë pasur ca kandila. Dhe kandili që duhet, nuk mund të vazhdojnë dhe pambarimisht. Duhet të mbushej, disa e mbanin me vaj guri, disa e mbanin me vaj, që rëndësie ka. Digjej, a i dhe bënde dritë. Ne kemi për sot shkojnë në shkollë, ca dhe thonë, s'kisha drita presore dhe nuk ka bërë detyrat. Ne kemi bërë me kandil ose me qiri. Elektriciteti është një komoditet sot. Prandaj, duhet të kuptojmë që drita është shumë e rëndësishme në jetën e një besimtari. Pse? Sepse drita ndriçon jetën tonë. Dhe duhet të dim një gjë që dhëndri është Jezusi. Jezusi është autori i dritës. Drita simbolizon jetën. Pra, Jezusi është ai që na e ka dhënë jetën. Jezusi është ai që na e ka dhënë dritën, por ama do vi një ditë që ai do na kërkojë llogari çfarë bëm me jetën dhe çfarë bëm me dritën që ai i dha, sepse jeta është e tij. Nuk do jeta që letë, sepse shumë njerëz e marrin letë, jeto si të duash. Jeto si ta doj kokra i qefit. Shumë gabim. Një ditë do japësh llogari. Historimi ndahet në disa njerëzimi në fani, ndahet në disa epoka. Epoka e parë është epoka e krijimit. Kur Zoti krijoi gjithçka, derisa vendosi njeriu në Eden dhe përfundon kjo epokë ku? Tek Zanafilla kapitulli 3, kur njeriu mëkatoi. Pra, epoka nga Adami deri tek Abrahami quhet epoka jo, më falni, deri tek Abrahami po.
Quhet epoka e ndërgjegjes ose epoka e mëkatit. Pse? Sepse mëkati e bëri të vetëdijshme Evën dhe pastaj Adamin, që të njifte çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe. Çdo njeri e di se çfarë është e mirë dhe e di çfarë është e keqe. Në epokën e krijimit, Zoti e krijoi që njeriu të njifte vetëm të mirën. Ta dini këtë. Sugjerimi i djallit ishte të njohësh të mirën dhe të keqen. Dhe kjo është epoka e mëkatit, ose e ndërgjegjes, ndryshe. Me ardhjën e Abrahamit, Abrahami u quajt ati i besimit. Nga Abrahami, deri tek Mojsiu, është epoka e besimit. Njerëzit jetuan me anë të besimit. Zoti i dha Mojsiut ligjin, 10 urdhërimet, që të dinin se cili ishte standardi i Zotit. Jo thjesht nga ndërgjegja, që unë mendoj që kjo është e mirë dhe unë mendoj që kjo është e keqe. Por cili është standardi që Zoti kërkon që ne duhet të jetojmë? Ishte 10 urdhërimet dhe shumë udhëzime të tjera se si duhet të jetojmë. Dhe nga Mojsiu deri tek ardhja e Jezusit quhet epoka e ligjit. Sikur të shkelje vetëm një ligj ishe i dënuar me vdekje. Dhe kjo nuk u plotësua nga asnjë profet. Pra, edhe vetë Mojsiu mëkatoi. Nuk e plotësoi dot. I vetmi që e plotësoi të 10 urdhërimet ishte Jezu Krishti. Ai e plotësoi ligjin. Nuk e hodhi poshtë. E përmbushi ligjin. Për shkak se ai e përmbushi ligjin, ai mori të drejtën që të filloi një epokë të re. Dhe epoka që ai filloi ishte epoka e hirit të Zotit, që të thot epoka e faljes, epoka që a i vdiq në kryq, dhe mori mëkatet tona, dhe u ringjall, dhe ne të kemi falje, dhe ne të kemi fitore në Jezu Krishtin. Por tani, kjo është epoka ku Zoti duron shumë njerëzit. Kjo nuk do thot që ne mund të shkelim gjakun e Jezusit. Deri aty Zoti nuk do lejoj asnjëri që të shkelim mbi gjakun e birit të tij. Ta dim që kryqi për ne është falas. Por për atin Perëndi i kushtoj shumë. Pse? Sepse i kushtoj birin e vet Jezusin. Ai e çoi në kryq birin e vet dhe e kushtoi atje për mua. Nuk është aq falas për atë. Ishte dhimbje për Perëndin. Dhe prandaj Zoti thotë që keni kujdes, sepse ka virgjëresha të zgjuara, ka dhe virgjëresha budallaçka. Tani, kur flasim për të zgjuara dhe budallaçka, të zgjuara të dim, por budallaçkat nuk kanë kuptimin e njeriut me të meta mendore. Por flet për ata njerëz që mbajnë veten të zgjuar, por në fakt nuk janë. Ku qëndron zgjuarësia? Qoftë se do lexojmë Ungjillin sipas Mateut kapitullin 5, fjala e Zotit thotë që i zgjuari e ndërtoi shtëpinë ku? Në shkëmb. Dhe shkëmbi kush është? Është Jezusi. Kush është Jezusi? Jezusi është fjala e Perëndisë. I zgjuari e ndërton shtëpinë mbi fjalën e Zotit. Lexon fjalën e Zotit, studion fjalën e Zotit, mediton mbi fjalën e Zotit, lutet me fjalën e Zotit dhe ndërton shtëpinë e besimit në fjalën e Zotit. Pra, e ndërton besimin tënd në fjalën e Zotit. Dëgjon dhe pastaj e vendos në praktik. Pra, dëgjoj fjalën e Zotit, besoj fjalën e Zotit dhe vendos në praktik fjalën e Zotit. Le t'i themi njëri tjetër. Dëgjoje fjalën e Zotit. Dëgjoje fjalën e Zotit. Besoje fjalën e Zotit. Besoje fjalën e Zotit. Dhe vendose në praktik. Dhe vendose në praktik. Tani fjala e Zotit tu na thotë vargu ty që ishin 5 të mençura dhe 5 budallaçka. Budallaçkat kur morën llambat e tyre, nuk morën me vete çfarë? Vaj. Sa të zgjuar. Ka shumë njerëz sot që besojnë te Krishti, por nuk duan të ndryshojnë jetën e tyre. Në fund këto u zhgënjyen. Nëse je njëri i tillë që nuk do të ndryshosh jetën tënde, do të zhgënjehesh në fund.
kurse të mençurat bashkë me vampat morën edhe vajnë dhe enë me vete. Pra, nuk të kushton gjë që të marrësh vajnë me vete. Dhe ne shikojmë, vargu 5, tani duke qenë se dhëndri po vononte, dremitën të gjitha dhe i zuri gjumin. Aty nga mesnata u dëgjua një mbritje. Ja, po vjen dhëndri, i dilni përpara. Atëherë të gjitha ato virgjëreshat u zgjuan dhe përgatitën llambat e tyre. Shikoni, ardhja e dhëndrit ka të bëjë me ardhjën e dytë të Jezu Krishtit. Ka dy ardhje të Jezusit në tokë. Ardhja e parë ishte kur Jezusi erdhi si një shërbëtor. Ai lejoi që njerëzit ta marrin, ta vrasin, ta shajnë, ta pështyjnë, ta kryqëzojnë. Vdiqë në kryq dhe u ringjall. Por ama do ketë një ardhje të dytë të Zotit Jezu Krisht. Ardhja e dytë është që ai do të vijë mbi re, do vijë me kalë të bardhë, do të ketë shkruar Zot mbi Zot dhe mbret mbi mbret dhe të gjithë sytë, gjithë veshët do ta dëgjojnë njerëz. Do vi me britma angjësh, me zë kryeangjëlli. Fjala e Zotit thotë që kryeangjëlli Mikael do të shpesh shpatën e tij dhe do të ketë kërcëllim dhëmsh, do të ketë frikë në tokë. Pse? Sepse kësaj radhe ai po vjen si mbret. Erën e parë erdhi si qengj, erdhi si shëbëtor, erën e dytë po vjen si luan dhe do vi si mbret dhe si gjykatës i drejtë. Gjykatës i drejtë. Këta njerëz kanë qenë në kishë ndoshta. Këta njerëz kanë ngritur duart dhe ka thënë Jezusi e Zot. Mundet edhe ta kanë pranuar në jetën e tyre. Por nuk kanë vazhduar me Zotin. Dhe apostulli Paul thotë gjykimi do fillojë në fillim nga shtëpia e Perëndisë, nga kisha e Zotit. Për të parë, kush është besimtari vërtet dhe kush nuk është? Prandaj, ne na dërsi detyrë sot, nuk jemi akoma te kjo orë. Shenja duket sikur është afër ardhja e Krishtit. Aty thuhet nga mesnata. Në një vend tjetër në Bibël thuhet errësira do të dëndet. Dhe errësira ka të bëjë me mëkatin. Mëkati sot është aq i dëndur sa nuk ka ku të vejë më. Jezusi thotë, unë do të vi si vjedh si natën. Pse? Që bota mos ta kuptoj se kur ai do vi. Askush nuk e di. Asnjë pastor nuk e di datën dhe orën, vetëm Zoti e di. Por Zoti do vi një ditë. Shumë njerëz duke menduar që nuk erdhi në këtë vit, nuk erdhi në atë vit, nuk erdhi në atë vit, mbase Zoti ka harruar fare, edhe jetojnë në mëkat si duatoj qefin. Predikusit 11:9 thotë, shko o jeri në rinin tënde, ndiqë rrugët dhe të shirat e zemrës tënde, por dije që një ditë Zoti do të thrasë në gjyq. Ka një gjyq. Nga Jezusi deri te dita e gjykimit është epoka e hirit. Por një ditë epoka e hirit do të përfundojë. Zoti i ka dhënë kohë njerëzve që të pendohen. Prandaj nëse sot ti je një virgjëresh që nuk po e ndërton shtëpinë ta dhe mishkam, vrapo kur të vesh nga takimi në shtëpi dhe fillo lexo Biblën. Sepse do japim një ditë llogari për atë që besuam, për kohën që kalojmë dhe shpenzojmë kohë, por edhe për veprat tona. Si lemi ne. Dhe këtu thuhet që të gjitha u zgjuan në gjumi. Nuk ka shanse që dikush të jetë në gjumë kur Krishti të vijë, ta dinte. Vargu 7 thotë, atëherë të gjitha ato virgjëresha u zgjuan dhe përgatitën llambat e tyre. Dhe budallashkat u thanë të mençurave, na jepni nga vaji juaj, sepse llambat tona po na fiken. Ne mendojmë që
Do t'i them pastorit, lutet. Do t'i them këtit, lutet. Shumë mirë, pastori, në një drejtues, do lutet. Është me qef që unë do lutet për ju. Nuk e kam problem fare. Po ti do lutesh për veten tënde? Është gabim kur kishën tradicionale thonë do t'i lutet një shenjtorve. Shko që po thotë këtu? Në qo se ta janë shenjtor, janë vigjeresha të mençura. Mos koni të kërkoni vajt e askusht tjetër, duhet vajt juaj. Duhet vajt juaj, jo vajt i tjerëve. Unë nuk mund të shpëtoj dot asnjë nga ju. As ju nuk shpëtoni dot njëri tjetër. Pse? Sepse është personal besimi. Është individual. Çdo njeri do japi llogari për veten e vet. I them Emanuelit, i kam thënë gjithmonë, babi, ti nuk je i shpëtuar sepse je fëmija im. Ti do të shpëtohesh në qofë se ti vetë beson të Jezusi. Të njëti një gjëja dhe me dhe nojim. Jo automatikisht ti do vishë në parajs me mua. Do vishë në parajs në qofë se ti vetë do vendosësh në zemën tënde të besosh të Jezusi. Ta dini besimi nuk të rashkohet. Nuk kemi lindur as ortodoks, as katolike, as musliman. Harrojeni, besimi nuk trashëgohet. Besimi lind në mënyrë individuale. Në qoftë se ne besojmë tek ajo që Jezusi bëri. Në qoftë se ne në qo se ne pranojmë të shmin e frymës shenjë. Dhe çfarë tha Jezusi për frymën e shenjë? Vaji është simbol edhe i frymës shenjë. Jezusi tha fryma e shenjë do t'ju bind për mëkat, për gjykim dhe për drejtësi. Tre gjëra do bëj frymën e shenjë. Frymën e shenjë na bind ne që jemi mëkatarë. Na bind ne që mëkatin na çon në ferë, nuk na çon në parajsë. Dhe ne themi Zotë lutem më falë për mëkatet e mia dhe bendohemi, kthehemi mbrapa nga rrugët tona. Nuk vazhdojmë të ecim në rrugën e mëkatit. Pra ne duhet jemi ndryshe nga kjo botë. Nëse kjo botë po e predikon mëkatin, po e ligjeron mëkatin, po e quan të keqen të mirë, ne duhet jemi ndryshe. Ne duhet vazhdojmë të ecim në rrugën e Zotit. Po si të vazhdojmë të ecim në rrugën e Zotit nëse nuk lexojmë Biblën? Si të vazhdojmë të ecim në rrugën e Zotit nëse nuk lutemi? Si të vazhdojmë të ecim në rrugën e Zotit nëse ne nuk e praktikojmë fjalën e Zotit? Shpeshherë ne kërkojmë të tjerët që ta praktikojnë. Por nuk e shikojmë të vetja jonë. Zoti do që ne të ndryshojmë karakterin tonë. Dikush mund të thotë, po unë kështu jam, nuk ndryshoj. Shumë gabim. Unë jam kaq vjeç tani, e ke prap gabim. Në çdo mosh, Zoti mund të preki ty. Për aq kohë sa ti je gjallë, do të thotë që ka shans për ty. Dhe fjala e Zotit thotë, nëse sot e dëgjoni zërin tim, mos i murtësoni zemrat. O, për ne unë do të dëgjoj vetëm Zotin direkt që të flasi. Ja ku i ke zërin e Zotit, Biblia është zërin e Zotit. Ne thjesht interpretojmë zërin e Zotit. Dhe ju flasim për zërin e Zotit. Ky është zëri i Zotit. Merre në lexoje vetë. Dita e dielës është thjesht si ajo shkrepsja. Predikimet, lutjet që ne bëjmë janë si një shkrepse që ti të marrësh zjarr. Po vajin duhet ta hedhësh vetë. Ditën e hënë, ditën e martë, të mërkurë, të enjte, të premte, të shtunë dhe të dielën. Vendos vaj në lampën tënde. Sepse nëse ti nuk e vaj, më vjen keq, do të shkini njësh. Do ketë shumë njerëz si do të thonë Zot, Zot, po unë bëra këtë gjë në emrin tënd. Po unë bëra këtë gjë në emrin tënd. Dhe Zot i thotë, unë do t'ju them, nuk ju njoh fare. Pse? Sepse Zot i njeh motivet e zemrave. Pse janë bërë disa gjëra? Në qoftë se i bëjmë gjëra për të kërkuar lavdi për vete, në qoftë se i bëjmë gjëra për të kërkuar vëmendjen tonë, atëherë jemi gabim, duhet të kthehemi në kjo rrugë. Zoti nuk e ndan lavdin e tij me asnjë tjetër.
Lavdine do t'ja japim vetëm Zotit. Lutje do t'ja drejtojmë vetëm Zotit. Atit në emrin Jezus. Vargu 9 fjala e Zotit thot, por të mençur duke përgjigjur tham, jo, sepse nuk mjafton as për ne, dhe as për ju. Është normale. Veprat e tua janë vetëm të tua, nuk janë të mia. Veprat e mia janë vetëm të mia, nuk janë të tua. Prandaj është shumë e rëndësishme. Besimi është individual. Ne duhet të besojmë dhe ta vendosim në praktikë. Dhe pastaj ne ndihmojmë njëri tjetrin. Dhe ajo prapë është vepër besimi. Më mirë shkoni dhe blini tek tregtarët. Tregtarët në këtë rast simbolizojnë fjalën e Zotit. Ku do ta blejmë? Jezusi thotë, ejeni tek unë të gjithë ju që jeni të lodhur dhe të munduar dhe merreni, sepse është falas. Tek Jezusi ne e marrim. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne t'i drejtohemi Jezusit. Vargu 10 thotë, tani kur ato shkuan të blejnë, erdhi dhe ëndri. Virgjëreshat që ishin gati, hynë bashkë me të në dasmë, dhe dera u mbyllë. Do ketë një ditë kur Zoti do të mbyllë derën për çdo njeri. Duhet jemi të kujdesshëm për këtë gjë. Një ditë, hiri do marrë fund dhe dita e gjykimit do vi. Kur ne themi është ardhja e dytë e Krishtit, ka të bëjë me ardhjen e ditës së gjykimit. Dhe ne duhet jemi gati para kësaj dite. Ne duhet të bëjmë veten tonë gati. Tani, nëse ti je një njeri që lutesh, kërkon Zotin, dhe je në raporte të drejta me Zotin, mos ki frikë. Mos ki frikë për të ditë, sepse në këtë ditë Zoti do thojë shërbëtori mirë ose shërbëtore mirë dhe besnike, eja dhe yrë në të djathën time. Pra ka dy gjykime. Gjykimi për fëmijët e Perëndisë nuk është ai gjykimi i ashpër që ne mendojmë. Nëse ti ke mbledhur vajin tënd, ti do ish në dasmë. Do bësh fest me Zotin. Problemi është te vaji. Ke mbledhur vajin apo s'ke mbledhur vajin? Ne nuk e kemi besimin pa praktik. Ne kemi besimin me praktik. Pra, ne kemi një tren që ecën me dy shina. Keni pa në një tren që të ecën me një shina? Nuk kam. Me dy shina. Njëra është besimi dhe tjetra është praktika. Ne praktikojmë besimin tonë. Ne nuk themi Jezusi e Zotë dhe pasaj të gënjejmë, të mashtrojmë. Ne nuk themi Jezusi e Zotë dhe pasaj të vjedhim. Jo. Ne themi Jezusi e Zotë dhe nuk gënjejmë. Nuk mashtrojmë, nuk vjedhim, nuk vrasim. Nuk janë këto të parat. Është besimi i parë. Besimi na jep forcë që ne t'ja dalim. Unë kam parë jetë pianecës të ndryshuar. Zotë i ka ndryshuar dhe i ka bekuar më pas. Pra ndaj vajnë dhe motra ime, sot duhet që të mendosh pra ta që duhet të vendosh besimin në praktikë. Dhe nuk ka rëndësi që kanë thënë të parët. Nuk ka rëndësi që kanë besuar prindrit e tu. E rëndësishme është qëpar ti beson. Nuk ka rëndësi nëse ti njef dike që beson. Rëndësi ka, a beson ti, ose jo? A e vendos ti në praktik fjallën e Zotit, apo jo? Shëmbulli që morëm me Mariglenin që pakëzuam edhe javën që shkoj, tre të tjerë, një familje nga Korça, ishë njerës që janë dhuruan zemrën Zotit, edhe njerës që kanë filluar të ecin në rrugën e Zotit. Pakëzimi nuk të shpëton vetë vete. Pakëzimi është shenjë bindje dhe dëshmi në publik. Që unë besoj të Jezusi si Zotë e shpëtimtar, dhe zhytja ka të bëj me
jeta e vjetër ka ikur, pra jeta mëkatare ka marrë fund dhe ngritja ka të bëjë me ringjalljen me jetën e re. Ne sot kemi një marrëdhënie të ri. Sepse ju binë Zotit. Dhe ne e bëmë në plazh në publik pagëzimin, duke kënduar dhe shumë njerëz shikojnë dhe pyesin çfarë është kjo, çfarë është ajo. E njëjta gjë ka ndodhur në disa pagëzime të tjera. Ne nuk kemi turp të tregojmë njerëzve që ne i besojmë Jezusit. Ne nuk kemi turp që të ngrenë duart, të adhurojmë Zotin dhe të lutemi dhe në publik. Nuk e bëjmë që t'i shesim mendje atyre, por i bëjmë që duam t'i japim lavdi Zotit. Amen. Vargu 11 thot, më pas erdhën virgjëreshat e tjera duke thënë, Zot, Zot, hapna. Por ai duke përgjigjur tha, në të vërtetë, në të vërtetë, po ju them se nuk ju njoh. Shiko, këta njerëz nuk thonë që nuk ishin të virgjër. Sepse virgjëria është simbolizimi i pastërtisë. Dhe këtu ka të bëjë me virgjërinë në zemër. Ka të bëjë me pastërtinë e zemrës. Ka shumë njerëz që nuk janë të pastër në zemër. Dhe Zoti po thotë që të gjithë ishin njësoj në fillim. Shikoni, jemi në një garë kur rreshtohen të gjithë në një vijë. Por të gjithë të nisin në të njëjtën vijë. Disa e përfundojnë garën, disa të tjerë e braktisin garën dhe pastaj kujtohet pas një ca orësh të kthehen te vija finishit. Ka ndikur me spektator, me stadium, me gjyqtar, me gjithë. Nuk duhet të kujtohemi më. Kako sot vendosëm e zemën të ndër, unë do t'i përkushtohem Zotit. Unë njof njerëz nga 94, 93, që erdhën në besim njësoj si unë. Ishin shumë të zjarrtë, por më pas, u tërhoqën. Një njeriu im më erdhi dhe më tha, urdhëro, dy trasta me para. Hajde me mua se do punoj në Itali, dhe puna ishte shumë e pistë. Dhe unë thash jo. Disa të tjerë që i than po, sot e kësa ditë e s'ka nasë para dhe jeta u ka shkuar poshtë e në poshtë. E shumë e rëndësishme kjo. Lakmia për para do shkatroj jetën të ndër. Lakmia për famë do shkatroj jetën të ndër. Prandaj, vajmë dhe motrejme, ne duhet i përkushtohemi Zotit. Dhe sa më shumë i përkushtohemi Zotit, aq më shumë Zotin në bekon. Kishte shumë quna në ato kohë kur unë fillova të besoja të Jezusit, që më thoshin, je bërë qunë koti, je bërë budala. Do në kujtosh ne? Po sot është vërtet që duhet t'i kujtoj ata, duhet të mbush të një kamion me lule që të vete t'i kujtoj ati ku janë. Bindjo një Zotit. Dhe Zotit do t'a bekoj jetën tuaj. Edhe në këtë jetë ne do shikojmë bekimin e Zotit. Jo vetëm në atë jetë, po dhe në këtë jetë. Besnikëria shpërblehet me bekime nga Zotit. Jini besnik me Zotit. Sepse pesë nga këto virgjëresha u treguan besnike, e ndoqën Zotit, e vendosën në praktik besnimin e tyre, ndërsa pesë të tjera nuk e vendosën. Kur kujtuan ato ta vendosin? Në momentin që panë që erdi dhe ëndri, shëndet në atë kohë. Dhe ëndri do të thotë, nuk ju njoh fare. Ka pasur shumë njerëz në kishë, por kanë shëmbyer Zotit për një farë kohë. Pastaj e kanë braktisur Zotit. Zotit do të thotë shëndet. Ata do të thonë, po Zotit, unë isha aty dhe predikova dhe bëra këtë dhe bëra ata. Po Zotit do të thotë, së të njohë hiqë.
Shëndet. Duhet që ne të vazhdojmë çdo ditë. Duhet kemi besimin sistematik, jo me shkollnate. Jo sa herë të na teket neve. Na teket ne dhe bëjmë edhe me shkollë me korespondencë, një herë në javë. Duhet të vazhdojmë me Zotin çdo ditë. Sepse një ditë, Zotit të na thrasin e gjyqë. Një ditë në dojeme logari edhe për fjallet që kemi thënë. Pra ne shumë e rëndësishme kjo. Që të besojmë dhe të bindemi Zotit. Dhe shumë e thjesht pasaj që t'ja ndalësh. Pse? Mjafton që ti të kesh zemrën për të besuar dhe zemrën për të bindur. Zotit do t'japi fuqi që t'ja ndalësh problemeve. Zoti do t'ja bëj fuqi që të ndryshoj karakterin tënd. Zoti do t'ja bëj fuqi që të ndryshosh situatën në familjen tënde, në punën tënde. Zoti do të siguroj sukses. Zoti do t'ja bëj aprovim. Zoti do t'ja bëj favor. Zoti do gjej njerëz që të promovojnë ty. Zoti do t'i bëj të gjitha gjërat në favorin tënd. Pse? Sepse ti ke vendosur ta ndjekësh atë. Kush vendos të ndjekë Jezusin, ai e bekon. Amen? Zotë ju bekon të qime. Letë e lutemi së bashkë. Zotë Jezus, unë vi për para të enën të ndëshenjë dhe të falenderoj për fjallën të dhe Zotë që na fletë. Përëndi, me të vërtetë Zotë, ne shpallëm dhe deklarojmë që ne besojmë të këti Zotë. Por unë lutem sot, o Zotë, që ti do të rëzhë një fërmë zbulese për të kuptuar, o Zotë, që ne kemi nevojë të mbledhim sa më shumë vajzë. O lutëm, Zotë, për çdo njëri këtu, që do t'jetë përgjegjës për jetën e vetë, për të ndryshuar, Zotë. Mos të kërkoj vajin e të tjerëve, Zotë. Po të kërkoj vajin të këti, Zotë. Sepse ti je bujarë dhe ti je me bollak, Zotë. Ne jemi ti.